الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نعيتك لتزوم نسورة المائدة يعني ذا عيتك ترغوين بر دبيت أدمت عليه السلام تنور ميمرت هابيلين ذا كابيلين ذا سسينير ان دافليزريت vrat vllajin tjetër. Duke u bërë në këtë mënyrë vrasja e parë që ndodhte në tokë, ku Kabili vret Habilin, dhe për të cilin profeti alayhi salatu sallam tha se çdo vrasje që ndodh në tokë, merr edhe biri i Ademit gjunahën, një pjesë të gjunaheve të saj, sepse ai ishte i pari që e kreu këtë gjunaf, këtë krim. Pra ai cili ishte i parë që e mësoi njerëzimin me këtë gjunaf. Dhe tregohet se shkaku është zilia që hyri ndërmjet vëllezërve. Dhe ky përfundim i keq ku vëllezërit vranë njëri tjetrin, pra ku Kabili vrau Habilin, tregon në rrezikun e zilis, hasedit. Ku të çon hasedi, zilia? Dhe profeti alayhi salatu wassalam ka ndaluar nga ky dhës, nga ky sëmundje e zemrave, dhe ka thënë se ajo e heq imanin, ashtu siç ai mjeti rruan qimet nga trupi i njeriu, nuk le gjën atë. Edhe zilia, hasedi, kur lejohet të zërve në zemrën tënde, kur ti vepron në nefetin e saj, flet në nefetin e saj, mund të çojë deri në atë pikë sa të largoj imanin tënd. Dhe nuk është cilësi e besimtarit hasedi, por cilësi e besimtarit është ja do të mirën vëllajt të ti. Sepse profeti alayhi salatu wasallam ka thënë: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi." Askush nga ju nuk ka besuar derisa të dëshirojë për vëllain e tij atë që dëshiron edhe për veten e tij. Pra atë të mirë të cilën ti dëshiron ta kesh, qoftë material apo diçka tjetër, duhet ta dëshirosh edhe për të tjerët, për vëllezërit e tu. Dhe nëse e ke këtë gjë, atëherë ke arritur besimin e fortë, besimin e plotë. Në tërkundërt, nëse je lakmitar apo dëshirues i të mirave vetëm për veten tënde dhe jo edhe për të tjerët, besimi yt nuk është i plotë, është i mangët. Dhe tregon që në zemër ke sëmundje. Ke sëmundjen e hasedit, Prandaj besimtari nuk duhet t'ia lejoj vetes së tij që kjo sëmundje të hyjë në zemrën e tij. Por ta lut Allahun Azza wa Jall. Dhe në mënyrat e kurimit dhe shërimit apo ruajtjes së zemrës nga kjo sëmundje e keqe është edhe që ti bësh mirë të tjerëve, do të mos presësh prej tyre falënderim. Pra, në kuptimin që si të falënderojnë, si nuk të falënderojnë, nuk ka një ndonjë rëndësi për ty. Të lutesh për të tjerët. Të lutesh. Ato të mira që i do për vetët, ti duash edhe për të tjerët. Për shembull, lutesh, jemi ne për shembull duke u fal, qoftë në sejdë për shembull, edhe ti të shton mendjet lutesh edhe për gjithë vëllezërit që janë në xhami. Pra nuk thua Allah fal, o Allah na fal ne. O Allah na jep të mirën këtë botë. Dhe me niyetin tënd dhe për emrat shumës që përdor, ke për qëllim edhe vëllezërit e tu të tjerë. Dhe disa nga ne mund të njohin edhe ngjarje raste konkrete se si zilia i ka çuar njerëzit deri në veprimet më ekstreme. Janë ndarë familjet, janë ndarë të afërmit me njëri tjetrin, janë vrarë me njëri tjetrin, nuk i kanë folur gjithë jetës, vetëm të shtyrë nga hasedi. Dhe njëriu ziliqar është njëri që vuan, asnjëherë nuk është i lumtur, sepse sa herë që sheh një të mirë tek të tjerët, atë e kap kjo sëmundje dhe lëngon nga kjo sëmundje. Pse ai e ka dhe unë s'e kam? Dhe ziliqari është njëri që kundërshton kaderin e Allahut. E kundërshton kaderin e Allahut, dhe kjo është e rrezikshme.
Se, sepse ajo e mirë që i erdhi vllajt tënd, ishte kaderi i Allahut. Dhe në momentin që ti urrën, nuk do, atëherë kjo i kthehet edhe kaderi të Allahut. Caktimi të Allahut të lartësuar. Dhe nuk ka arsye pse ti kesh zili të tjerët, sepse ata nuk morën gjë nga ty. Por Allahu ja dha, Allahu ja dha, Allahu ja dha. Dhe nuk ka arsye ti kesh zili të tjerët në çështjet materiale, sepse tek Allahu njerëzit nuk vlerësohen në bazë të pasurisë, por në bazë, në bazë të takwa ha huna, tha 3 herë profeti alayhis salam, devotshmëria është këtu. Në bazë të devotshmërisë vlerësohen. Dhe kjo është rruga që të afrojnë të kallahu. Nuk është pasuria që të ngrenë të kallahu, dhe asë varfëria që të ullë të kallahu. Profeti a.s. më i varfëri ndër sahabët e ti, për më i lartë i të kallahu, Dhe ne si popullë e kemi të theksuar këtë sëmundje, e kemi të theksuar këtë sëmundje, Dhe duke qenë se edhe ne muslimanët jemi pjesë e këtij populli, duhet të tregojmë kujdes, ta ruajmë nga zilia. Normalisht zilia nuk është e njëjtë, se disa është më e rëndë se disa të tjerë. Dhe më e rëndë zilia është që pranon që edhe ti të mos e kesh atë mirësi, vetëm e vetëm që edhe ai mos e ketë. Ka disa njerëz që janë gati t'ja heqin vetes mirësi vetëm e vetëm që ai asaj mos ti, që ai mos ti. Pra shikoj çon zilia. Ashtu si ta dhe të tjerë që e duan për veten, por jo edhe për të tjerët. Ndërkohë që çdo gjë është në dorë të Allahut. Jeta, sëmundja, pasuria, shëndeti, varfëria, numri i fëmijëve, sukseset që përjeton, dështimet që përjeton njeriu në këtë botë. Të gjitha janë në dorë dhe kaderin e Allahut. Askush nga ne nuk ka në dorë diçka për tjetrin, dhe as për veten e tij. Por gjithmonë muslimani duhet të kënaqet kur i shef vëllezërit e tij mirë. Duhet të kënaqet. Duhet t'i urojë atyre të mirën, sepse kjo është shenjë besimit. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. O Zoti ynë, ai kuranor, o Zoti ynë, mos lejo që në zemrat tona të ketë zili, haset, për ata që besuan përpara. Dhe lejohet zilia, tur ka kuptimin e mirë, edhe pse na duhet të përdorim të njëjtin term, në çështjet e hajrit, adhurimeve. Si që gjente kë hadithi i profetit alayhis salatu wassalam të Buhariu, la hasad illa fitnen, nuk lejohet hasedi përveç në dy raste. Dhe i përmend këto dy raste profeti alayhis salatu wassalam. Një personi të cilit Allahu i ka dhënë pasuri dhe e ka udhëzuar dhe e ka frymëzuar që këtë pasuri ta shpenzojnë në rrugë të Allahut, pra bën vepra të mira. Nuk lejohet ta kesh zilin, shkruptim, atë kisha dhënë si ai që të bëja si ai. Pra jo, atë kisha dhënë si ai në baja pushime në Amerikë. Jo, atë kisha dhënë si ai që t'i jepja dhënë si ai, të bëja haç dhe umre si ai, të ndërtoja xhamia si ai, të jepja për njerëzit në nevojë si ai, të fitoje shpërblimet më dha. Të lejohet, dhe nuk është zilje keqe, nuk ta prish zemrën, kjo lloj zilje, dhe asë nuk fut urrejtje për tjetrit. Jo. Dhe lloji i dytë, aty personit të cilit Allahu i ka dhënë dituri dhe me të dituri ai gjykon midis njerëzve, dua mëson të vërtetën fenë njerëzve. Thot muslimani, asigurt kisha dhënë dituri si ai, që dhënë ta përhapja fjalën e Allahut, të përhapja akiden e pastër, të ruaja njerëzit nga bidatet, të ruaja njerëzit nga gjunafet, të këshilloja njerëzit me frikën për Allahun, me shpresën për xhenetin. Edhe kjo lloj zilie nuk ta prish zemrën. Dhe as nuk të futë urrëtie për personin tjetër. Sepse këto janë çështje që kanë bënë me ahiretin. Ama për çështjet e dynjas është me dhëmume, e qortuar, konsiderohet gjunah, Lutim Allahun subhanahu wa taala, i pastroj zemrat tona nga zilia dhe çdo lloj sëmundje tjetër. Ti mbushi ato me iman, me dashuri, frikë dhe shpresë për të tek ai,
وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.